bërë isë, për të zhvendosur vëmendjen, për të treguar servile ndaj perëndimit, se ky është një kampanjë më pro-perëndimore në botë, besoj. Ne dim. Po. Shqipëria është vendi i dytë më pro-amerikan pas Kosovës. Kosova për arsye që dihet. Që e dim, po. Dakor. Prishpun ky komisioni, po ta bëjnë. Ta bëjnë, po ta bëjnë. Ç'a do? Nuk e dyshime. Më fal, një sekondë. Komisioni posaçëm. Që i dohetoj mediat dhe do orientohet e mediat e papërshtatshme që nuk e përqenjë qeverisë, nuk mund të quhet në komision normal, mërë të bëhet. Sepse komisioni të akuzon për një financim rusty, dhe ajde gjejet i përstajt, të bëhet media. Qështë një ashtu, një komision, në unë flasë mbi qëfar dim, edhe unë kam dyshimet të forta mbi. Jo, pës mund të bëjnë atë këtërës. Unë po flasë për qëfar dim, ne dim që po ngrijet një komision për të jetuar... Median. Një sekund. Financimet ruse. Unë po them në letër. Tani çfarë do të them? Financimet ruse në media. Po nëse kanë informacione, në letrën e Nikolës flitet për influencat e huaja. Që njëri është thotë. Jo për të kontrolluar median. Në letrën e Nikolës flitet për influencat e huaja, malinjen, jo për të kontrolluar median. Mos nuk e keq kuptot, lutem. Në media pra. Kjo nuk do të thotë që unë jam në favor të kontrollit të mediave. Ky është diskutim tjetër. Tani komisioni është ngritur me një qëllim. Ne kaq dim emrin e komisionit, çfarë dim tjetër? Kaq pra, nuk ka asnjë draft e kemi kërkuar sot një draft dhe letra që ka dërguar Nikola sot në zyrtarin e Dash. Kam përshtypjen se dhe as majoranca vet nuk e di derisa nuk është sot në studio për ta mbrojtur. Tetojnë për influenca ruse të mundshme. Po si mund themi që jo, nuk duhet tetojnë, po tetojnë. Ku duhet tetojnë? Më fal, një sekond. Kjo është në letra zyrtarisht. Tani se si do ta përdorin, ti morë një shembull shumë të mirë. Me OFL-n. OFL është një rast perfekt. Tani kur ngritën OFL-n e than do bllokojmë pronat e paligjshme të krimit. Çfarë themi që jo nuk duhet ndaluar? Jo, ne do themi. Nuk mund të themi që nuk duhet ndaluar, se duhet tani të themi me kriminalët. Jo, ne do themi atë i tham, unë për shkak. Po them, unë ai është do themi dakord. Kemi dyshime të forta. Kemi dyshime të forta që këta nuk po shtyhen nga dëshira e madhe për të luftuar rrezikun rus të mundshëm dhe hipotetik në Shqipëri, se ky është një fenomen që ekziston në gjithë botën, ata nuk është se gjen ku ka, nuk është fenomen e përdoren për të bërë represion. Po mirë, mirë, dakord. Se na ishte ngrihet sot dua unë kontrolloj mediat. Po më lita mbaroj. Ai përdor fenomen për të bërë represion. Ta bën si debat, nuk ka ndonjë po. Po ta mbaroj mendimin një herë, pastaj se po më preve aty duke siguruar tani debat konstruktiv po. Mbështet Severin. Po them zyrtarisht, ky është një komision për një çështje që prek gjithë perëndimin. Dakor, ne perëndim jemi nga ana gjeografike në fakt, sepse dhe jemi trashtuar, si sistem pra, dhe jemi të rreshtuar, po ne jemi ngjajmë si model, ngjajmë shumë lindjes sa perëndimit, kemi lidhje fare me perëndimin për atë punë. Zgjedhjet janë një formalitet, një vend ku qeveria fiton zgjedhjet lokale dhe merr 90% bashkive, nuk është me një demokraci, nuk mund të arrestosh edhe Turqia që tani me që sapo pati zgjedhje humbi në qytetet kryesore. Zgjedhjet i fitoi me 52%, nuk fitoi 90% bashkive. Kështu që ne nuk kemi një vend normal. Kjo është një nga gjërat që ne bëjmë për të treguar që jemi perëndimor, sa për të dukur që jemi perëndimor, edhe ka shumë gjasa, ka shumë mundësi që ky komision të përdoret